Medalistët olimpik mundësit Sherman Valiev dhe Islam Dudajev do të përfitojnë bonuse për suksesin e arritur në Paris 2024. Ministri i Arsimit dhe Sportit, Ogerta Manastirliu, tha gjatë një takimi me ta se me vendim të Këshillit të Ministrave do të ketë shpërblime për sportistët që i sollën medalje Shqipërisë. Sistemi i shpërblimeve mundëson edhe shpërblimet e dedikuara sipas tashmë vendimit qeverisë që është në fuqi për dhënien e shpërblimeve të medalistëve tanë dhe gjithashtu dhe për tre trajnerët e tyre. Në një postim në rrjetet sociale, kryeministri Edi Rama tha, me sistemin e shpërblimeve, përfituesit e medaljeve olimpike dhe trajnerët e tyre që është më i miri në të gjithë rajonin. Sipas Ramës, kjo u jep sportistëve një motivim më shumë për të vazhduar rrugëtimin drejt majave më të larta të sportit botëror.